Mirë se keni ardhur. Lavdi Zotit për gjithë secilin që është sot këtu. Edhe ndërsa isha tani po mendoja fakte po thosha që faleminderit Zot për mundësinë që ti na jep, që pavarësisht se si ne jemi apo si gjendemi shpirtërisht, ai na jep gjithmonë mundësinë për të dorëzuar. Për të dorëzuar gjithçka dhe për të marrë paqen, për të marrë prezencën e ti. Në fakt, prezenca e ti nuk krahasohet me asnjë gjë tjetër. Është shumë e rëndësishme për ne, është jetike për ne. Edhe do doja shumë që në këtë kohë të përkushtohemi, t'i hapim zemrën Zotit, edhe të tregojmë të sinqertë me Zotin, t'i themi çfarë kemi në zemër, çfarë presim, cila është pritshmëria jonë. A jemi ne sot këtu për të takuar atë? A duam ne me gjithë zemër? A është kjo dëshira jonë e zjarrt? A jemi të zellshëm ne për këtë gjë? Edhe ndërsa ne do të adhurojmë, do të lutemi, do të mësojmë nga fjala, le ta lejojmë Zotit të hyjë në pjesët më të thella që ndoshta ju më përpara nuk e keni lënë Zotit që të hyjë. Ky është momenti, çdo ditë është e rëndësishme, dhe Zoti çdo ditë bën gjëra të reja. Ndaj besoje sot në zemër këtë gjë dhe ji e hapur dhe me pritshmëri të larta, sepse lavdia e Zotit është tashmë në këtë vend, prezenca e Tij është këtu. Ai është aty ku ai kërkohet. Dhe ne duam që ta lavdërojmë dhe ta ngrejmë emrin e Tij lart. Amen. Le të çohemi dhe të kërkojmë prezencën e Zotit. Halleluja, Zot. A ty ne lutemi në emrin e Jezusit, Zot. Ne lutemi, Zot, për të kohë, Zot. Ne duam, Zot, prezencën tënde, Zot. Ne duam të përjetojmë ty, Zot. Ne duam të takojmë ty, Zot. Ne duam, Zot, të hapim zemrën ty, Zot. Të japim çdo gjë, Zot. Sepse ti, Jezus, dhe gjithçka, Zot, që ne të japim ty gjithçka, Zot. Dhe ne dorëzohemi tek ty, Zot. Lëm, Zot, mendime tona, Zot, emocione tona, Zot. Edhe themi, Zot, që zemrat tona janë të hapura, Zot, për ty, Zot. Janë të hapura, Zot, për të marrë më shumë prej teje, Zot. Edhe unë lutem, Zot, që mendi tona të rinovohen, Zot. Mendi tona të ripërtërihen, Zot, gjatë kësaj kohe, Zot. Dhe ne të jemi një në një frymë të vetme, Zot. Një zemër të vetme, Zot. Dhe një mendi të vetme, Zot. Duke kërkuar ty, Zot, prezencën tënde, fuqinë tënde, lavdinë tënde të manifestohet, Zot. Ne duam Zot që ti të marrësh adhurimin, Zot, më të lartë, Zot, që ekziston, Zot, nga zemra jonë, Zot, duke thënë lavdi, lavdi emrin tënd, Zot. Ti je i vetëm qenje dhe luan, dhe ne duam të këndojmë për të gjithë, Zot. Ne duam të këndojmë bashkë me malin, Zot, bashkë me detin, Zot, bashkë me qenjen, Zot, që ti ke krijuar, Zot. Ne duam të bashkohemi, Zot, sepse nuk ka asnjë tjetër si ty, Zot. Ne të duam ty, Zot. Halleluja, ndaj ne adhurojmë. Thank you.
edini qa fjale është kjo. Jezusi ishte ai që u paraqitua dhe ai është shembulli që ti jetë i pari në mes të paralindurve. Kush janë të rilindurit? Jemi ne. Por Zoti do që ne të kemi karakterin njësoj si karakteri i Krishtit. Si një besimtar, ne jemi të destinuar të formojmë imazhin e Jezusit në frymën tonë, derisa të duket ashtu si që ai është në të vërtetë. Fuqia mbinatyrshme e Zotit e filloi këtë proces në momentin kur ne u rilindëm sërish, kur ne pranuam Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar, dhe kur fryma jonë e kuptoi që ishte mëkatare, kur fryma jonë i tha Zotit Jezus më fal për mëkatet e mia, dhe thëriti Abba Uat, ky është momenti kur ti dhe unë jemi rilindur frymërisht dhe ka filluar një punë e fuqishme mbinatyrore. Planin Zotit filloi të aplikojë në jetën tënde. Por ne duhet të lejojmë që karakteri Krishtit të zhvillohet. Dhe ne do të shikojmë sukses, ne do shikojmë ndryshim, ne do shikojmë përparim në jetën tonë. Ne rritemi në njeriu tonë të jashtëm, sepse ne lidhim 0 vjeç dhe pastaj shkojmë deri në pleqëri. Por ne duhet të rritemi gjithashtu dhe në njeriu tonë të frymës dhe të ngjassojmë në shtatin e Krishtit. Çfarë duhet të bëjmë ne në procesin e rritjes? Ne duhet të kalojmë më shumë kohë duke ndjekur gjërat e frymës se sa të shpenzojmë kohë në gjërat e mishit. Pra, mos shpenzoni kohë në gjërat e mishit, po shpenzoni kohë në gjërat e frymës. Bëhuni të përkushtuar ndaj fjalës së Zotit dhe të kemi miqësi me të. Jini të gatshëm që të largoheni nga gjërat e ngarkuara të kësaj jete. Pra, barën që kjo jetë na ngarkon, ne duhet ta shkarkojmë ku? Te këmbët e kryqit, te Krishti. Jezus i thot, lëre barën tënde, lëre mërzitjen, lëre probleme, lëre situatat e vështira, dhe eja te kryqi i Krishtit, dhe më e barën e ti. Pse? Se bara ti është e lehtë dhe e ëmbël. Ne duhet të qëndrojmë në Jezu Krishtin, në mënyrë që ai të na udhëzoj, të na mësoj, që t'i ngjajmë ati. Kujt? Jezusin. A keni vrejtur në njerë kur shoqëroheni me njerës që kanë personalitet të fort ose janë pozitiv? Ti bësh njësoj si ata. Njëherë kur unë shkoja në stadium, mora një djalë të ri të kishës me vete. Dhe në atë kohë të mori, ekipi Beratit ishte shumë mirë. Nuk ishte nevoj që ti thoshte dikush ati duar trokit ose bërtit ose e fëshkëdhe, sepse a i mund dikua nga turma aty. Tani sa më shumë do të ndikojmi ne në qoftë se shoqërohemi me fjallën e Zotit, në qoftë se ne shoqërohemi me frymën e shenjtë, në qoftë se ne shoqërohemi me njerës që kanë mesazhin e Zotit, me njerës që i binden fjallës e Zotit. Ato do të na ndikojnë ne dhe personaliteti ju dhe karakteri ju do të ndryshojnë. Ka shumë njerëz si më thonë, pastor, unë kam një tip të keq, kam një karakter të keq, unë nuk bëj dot këtë, unë nuk bëj dot atë. Jo, ti mund të ndryshosh në emër të Jezusit. Mjafton që të shoqërohesh me Jezus Krishtin dhe rruga e Jezusit do të bëhet rruga jote. Mendimet e Jezusit do të bëhen mendimet e tua. Vullneti ti do të bëhet vullneti yt. Prandaj ne duhet të bëhemi të disponueshëm. Ti themi Zotë, Zot, ja ku jam. Çfarë tha Isaia? Isaia tha, Zot, ja ku jam, më ndihmo mua. Thuaj Zotë, Zot, Zot, ja ku jam, më ndryshon mua. Ja ku jam, Zot, më bëj mua si Jezusin. Dhe fryma e shenjtë do të formoj Jezusin brenda nesh. Në ne duhet të duket Jezusi. Kur njerëzit të shikojnë ty, kë shikojnë? A e shikojnë Jezusin? Pra duhet që Jezusi të duket brenda nesh. Imazhi i tij. Ne jemi krijuar në shëmbëllim ose në pasqyrim. Për shkak të mëkatit,
botasot, pasqyron vlerat e mëkatit, mërzitjen, hidërimin, sharjen, ofendimet, mospranimin, varfërin, sëmundjen dhe shumë gjërat të tjera të pista. Por kisha e Zotit është pasqyra e Jezusit. Dhe pasqyra e Jezusit, çfarë pasqyron? Shërim, shpëtim, çlirim, begati, pranim, promovim, sukses. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Le të vazhdojmë të adhurojmë Zotin. Shortoj të darë i jashtë dhe shpallim zjarin të mëzot.
o Zot, ti skače tu, diđe Zot, ti skače šte keće, ne da diđe da ni ne ema ti Jezus je Zot, ne špalim Zot, presenzu tam ne so, šiva varamana nja, kula varamana nja, ora varamana nja, šikli varamana nja, Zot ne čo pojim, što frugi nje špare, što frugi demo nige, če ješ duge, formu kundra te ima Zot, që ti nuk e vlerë, ne e qartojmë kullet poshtë e i mërë Jezusit. Ti ke vlerë, dhe vlera jo të shqaku i Jezu Krishtin. Haleluja, Zot. Ti ke fitore në e mërë Jezusit. Ti ke fitore në e mërë Jezusit. Mos ke frikë në që se njerëzit thurin kurthe kundra teje. Êshtë i kush që ka frikë se njerëzit po thurin kurthe kundra teje. Le ti thurin ato kurthe. Kundra teje, në emër të Jezusit, Satan ti nuk e autoritet të veprosh të kishën e Zotit, dhe shpallim liri në emër të Jezusit, liri tani në emër të Krishtit, aleluja, se frymës qenj, veprozo në emër të Jezusit, Zotit do të ruaj këmbët e tua, nga çdo lakthi të ligut, fjala e Zotit thot, edhe në qofse do t'ju japin gjëra, se këqija për të pirë, nuk do të kenë efekt në ty, shpallë Zot, asnjë sulëm i të ligut nuk ka sukses mbi mua. Unë jam i lirë në emrin Jezus. Unë jam fitimtar në emrin Jezus. Unë jam i shpenguar. Unë jam i bekuar. Unë jam i begatuar. Unë jam i shëruar. Trazoje besimin brënda teje. Mos e lërë që besimi të flejë gjurë. Dërsa Jezus i pokalonte në krainën e Dekapolis, edhe ata ishi në barkë, fjala e Zotit thot që diku në breg ishte një demonizuar që rinde në vareza, dhe ai kishte 6000 demon, por thuhet fjala e Zotit që ai demon shkoi dhe ju përul Jezusit dhe i tha, Zot, mos më mundo. Djalli kishte frikë nga Jezus, por dishepujt e ti unë dikuën nga frika, sepse unë ngritë në stuin. Kushe ngritë në stuin? Zotin, unë ngritë asë njëherë stuin kundra nesh. Ishin demonët që ngritë në stuin për të tremur të shepujt. Dhe të shepujt shkua nga akusuan Jezusin, Zotin, po vytemi, nërsa ti po flegjum. Jezusin unë ngritë dhe fali, hesht! I tha detit, hesht! Në fakt i tha demonëve, i tha djallit, heshtni, pushoni! Nuk keni autoritet të veproni këtu. Dhe fjala e Zotit thotë, u bën një paqe e madhe. Bunac është fjala e përdorur që do thotë heshtje, paqe. Thuaj çdo zari që është duke folur tani në jetën tënde, kundra teje, kundra familjes tënde, kundra shëndetit tënd, kundra suksesit tënd, heshtje në emër të Jezusit. Heshtje në emër të Jezusit. Jezusi nuk ishte zbritur akoma në breg, dhe nga 100 metra larg demoni kishte frikë. Demonët do kenë frikë nga ty. Demonët do kenë frikë nga ty. Djalli ka frikë nga ty, sepse ti je fitimtar, sepse ti je vullosur me frymën e shenjtë të premtimit. Efesianët 1:13 fjala e Zotit thotë, ju jeni vullosur me frymën e shenjtë. Dhe satani nuk mund të të prekë. 1000 do të bije në të djathën të tënde, 10000 në të majtën të tënde, por këty nuk të qaset. Thua e Zot, Zoti do të bëjë që asnjë keqe nuk do t'i qaset çadrës time, familjes time, biznesit tim, punës time, shkollës time, fëmijëve të mi, burrit tim, gruas time. E shpall çakun e Jezusit, rrethoje me të ndërë në qakur e Jezusit. Zoti ka qef që ne t'jemi aktiv në besim, jo pasiv. Ne nuk duhet jemi si dishepujt në barkë, për ne duhet jemi si Pietri kur rëfeu dhe tha, ti e Krishti i biri Perëndis. Dhe Jezusi tha, unë të kam dhënë çelësat, çfarë do ti të hapësh në qiell, do të hapë edhe unë, tha Jezusi. Çfarë ti të mbyllësh në tokë, do të ta mbyllë edhe unë. Çfarë hapim me qiell? Hapim bekime,
hapi bekimet e tua tani në qilë, thua në emër të Jezusit, unë të reqë nga vullneti i qilëvit, bekime, unë të reqë shërim, unë të reqë begati, unë të reqë sukses, unë të reqë mardhënje të mira, të pastra, të ndeshme, në emër të Jezusit të vërteta, në emër të Jezusit në tërheqim sot, një omit i shepuj, në tërheqim bëllët, financiar, mi kishëm do në emër të Jezusit, Zotë në shpalëm, sot se duan të jemi dëshmi prosperiteti. Në emër të Jezusit, Zotë, përëndi manifestoj la vijë të ndë, Zotë. Manifestoj prezencën të ndë, Zotë. Ne nuk kemi frikë të shpalëm se jemi të bekuar. Në emër të Jezusit. Unë tërheq shërim, Zotë, shajna dhe mbrëkulli në emër të Jezusit. Ne tërheqin që kjo kishë do të mushet plot me njerës të shkëtuar. Për të ladëruar emrin e shenjtë të Zotit tonë. Shumë e fuqishme.
Aleluia. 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 Aleluia.
dispor. Absolut dispor că te voi în Dumnezeu. Aleluia! Thank you.
Só por ser doutor
Let us pray, my friend. Zot Jesus. Tim ban coronën e fitores. Tim ban coronën e fitores. Dhe ti fure poshkëmbe të tua. Çdo pushtet. Çdo principat. Çdo fuqi. Të të ligut. Fuqia e frymës shenjë. Që rinjali kryebariu për sëndekurish. Dhe pronë sot. Në kishën. E blerë me gjakun e çmuar të Krishtit. Unë jam kisha e Zotit. Djallë. Ti je i gjykuar. Ti je i dënuar. Dhe ti je poshtë këmbëve të mia. Ti nuk je autoritet. Autoriteti yt mori fund 2000 vjet më parë. Atje lartë të kryq. Kur Zoti im të mundi ta shkeli kokën, ta mori kurorën, dhe atje në varë, a i e heshti vdekjen, a i urin qalë, dhe fuqia e gjallës, është imja, e emrin e Jezusit, ti e poshtëve të mija, unë e fitimtarë. Unë fyre qdo fortes, qdo fuqi, e emrin e Jezusit, unë të urdhëroj ty tani, hishtuar me jeta ime, ti nuk keme autoritet të vjedhësht në jetën time, as të vrasësh, dhe as të shkatrosh, e emrin e Jezusit, më këthem mrapa, vjefish, ato që më kema, unë jam i bekuar, qielli është i hapur, ka depërtim tani, qielli po shkakon bekime në jetën time, dhe unë jam një dëshmi begatije, në të gjitha format e saj, në emrin e Jezusit. Amen. E të abrido a trofitë e Zotit, që se Zotit me rikon. Halleluja. Halleluja, së farën dhe. Kur po përgatit e shëmë bazdite, kisha diçka që në minë gjesë më nga zëlloj në frëmë. Por bazdite, në isha këtëja i blokuar. Edhe djallin po përpishin të më gjenjente që, që o lërë, mos folë, së thjesht këndoni, edhe në regull. Po thash jo, unë do të marrë mesajin tim, unë do të marrë bekimin tim, jo vetëm për vete, por edhe për kishën, Zotit do më përdori mua, asë njerë mos e besoni djallin, djallin gjithmon do thakë, po më shkohë sot në kishë, se nuk dofë që, jo ndofë, pse, që ndofë, nuk bekohem, sot jemi bekuar dhe unë kam dije prezencën e Zotit fuqishëm, ne kemi trazuar zjarën e Zotit një jetën tonë, kam dhjerë të përtim nga qirëve një jetën tonë, dhe ne do të shikojmë efektet e pekimit në ditët që do të vijë. Haleluja, letra përshdo të këtë nësë. Në të kesh një verë u kryje, dhe varosë ti në barë, por të zaris më të mande, në të me, Tu es fidèle, tu es fidèle, Marie.
për motrën tonë Tilën, edhe për Ambrën, vajzën e saj. Le të lutemi për shëndetë mirë në jetën e tyre. Ne e dim që pas lindjes ka ca komplikacione, ca gjëra, por Zoti është në kontroll dhe Zoti do të dalë me sukses. Ai që nisi një punë të mirë, do ta çojë deri në fund. Halleluja. Çu thuani ti lesh kur shkoni ke shtëpia? Zoti ka nisur një punë të mirë me Ambrën, do ta çojë deri në fund. Zoti nuk i lë punën në gjysmë. Jezus ne hyn para te në të shenjë. Ne sjellim Zotin në zonë, edhe ne sjellim vajzën e saj, ne lutemi që dora jote do shkoj tani atje Zot. Ne shpallim bekim në emër të Jezusit. Mbrojtje në emër të Jezusit. Shëndet të mirë në emër të Jezusit. Paqe në emrin Jezus. Asnjë shqetësim, frymë shqetësimi të qortojmë dhe të urdhërojmë, largo liri, liri, liri. Në emrin Jezus. Haleluja Zot. Haleluja Zot. Haleluja Jezus. Haleluja Zot. Zoti është i mirë. Dhe mirësia ti vazhdojnë për jetë. Zotë në sirim zgjedhjet për para teje. Ne do të qëndrojmë në lutje Zotë. Ne do të kërkojmë Zotë që ti do të zgjedhësh njerëzit e duhur Zotë. Zotë bëj Zotë që të fitoj partia që ti do Zotë. Jo e që gënje më shumë Zotë. Lutëm Zotë sotë për një që të zgjedhën njerëz të drejtë. Njerëz që do të punojnë për të mirën e popullit, Zot. Zot, ne ngrem Shqipërinë, Zot, dhe lutem, Zot, që Shqipëria do të ngrihet në një nivel të ri, Zot. Ne e bekojmë kombin shqiptar në emrin e Jezusit, ne lutem, Zot, për një brez të ri, Zot, që do të dalë dhe do të predikojmë një gjivin pa frikë dhe pa turbë, Zot. Dhe që ti do të shoqërosh ata me shenja dhe me mrekulli, Zot. Dhe unë gjivin, fjala jote, të shoqërohet me fuqin të anë, Zot. Në emrin e Jezusit, Zot. Në emrin e Jezusit, Zot. Halleluja, Zot. Zot, ne lutemi për depërtimin nor, Zot. Faleminderit, Zot. Faleminderit, Zot. Faleminderit, Zot. Halleluja, Zot, Jezus. Dhe për kundrazi nuk do të bije poshtë, Zot, edhe pse nuk shohim me sytë fizik, Zot, por do të qëndrojmë se do të rritemi në besim, Zot, duke mbajtur fort në shkëmbin e Jezus. Faleminderit, Zot. Në emrin e Jezusit lutemi, Zot. Amen. Amen, Zot.